Fshati Pistull, njësisë administrative të Emelit me 85 familje, është ndër më të prekurit nga stuhia dhe Bresheri. Rreshjet e Bresherit kanë dëmtuar grurin, perimet dhe vreshtat. Fermeri Frano Hila thotë se bimësia dëmtuar nga Bresheri nuk jep më prodhim dhe mundi ka shkuar kot. Grunin jena kam dëmtu shumë, grunin se e se është rëzu me zbën maj, në këti kalle, në kokrë, në këti fanë kokrën. Më në në të tjera, për shumë, për thela di, aja me bëjë me shalëzinja, është, e ka gëni krejtë, e shë i vumë me plasmas, i të anë ata pasohet. Më në në dhe në hardhia, gjikun ka bëha, ke pasënsh, nuk e në fermerë që e kena me hektar tokë shumë, ke pasënsh, në kena tokë pak. Gjithë cilim, dy dëllim fush kena, një dëllim e kena në kodra. Se tre dëllim nga kënë datë, janë ku janë datë oka. Kështë që familit tanë 4-5 veç janë, se nësë një më tepër. Tanë e në këtë në tukë e pak. Ndërsa Albert Hila është një tjetër fermer, i cili ka marrë me qëra rreth 200 dëllim tokë dhe e ka mbjell me grur, bostan, misër dhe perime. A i thekson se dëmi shkaktuar është i madhë dhe nuk mund të rikuperohet për këtë vit. Me qëra kam 200 dëllim gati, po. I kam me qëra, si i pone i shtu mrije dhe i kalamoqe, grune, pastane, kam edhe neshte, i kam të tana mi hëllë, si pune i dhëm shatë temin. Gjithë, ma ka po grunin të tokë tjera dhe ma tonë, ma ka arzu komplet për tokë. Komplet grunin kam arru për këtë simjete. Grunin së mërë zjamë, manë këtë pak mund barë, se kalbet këtë në tokë. Hila thotë se në rastet të tila, shteti duhet të gjëndet pranë fermerve, për të financuar së paku shpenzimet e bëra për punën e tokës edhe mbjelljen, pasi nuk kanë burimet të tjera të ardhurash. Me paku pak të shpenzime që kana bon, mita bastoni, mita groni, mita kalamuqe, pak të mena shpërblit shteti i fije mu. Sa me pak të mena një mu pak. Se për zotën e kana ngusht. Këtë nërët e kënë ngusht, sinë që është e kënë ngusht. Adhë këtë breshin që në boni rënimin. Ta e më punë të të mëllë, zëtë për atë punë, po së mërëna me ata njëllë në bo, pak të në shteti mena një mu i fije. Fermerët tregojnë se kanë bërë shpenzime të konsiderueshme për kulturat bujqësore, por që rreshjet e natyrës, siç ishte në rastin konkret Bresheri, brenda pak minuta shkatruan gjithçka. Ndaj dhe bujqësia është quajtur shtëpi pa çati. Këtyre shpenzimeve ushtohet edhe qeraja e tokës, ku mesatarisht 3500 lekë të reja paguhen për një dylym. Janë këto arsye që fermerët në raste të tilla kërkojnë që shteti të gjendet pranë për t'i përballuar disa nga këto shpenzime.